prej vitesh, njerëzit kanë gjetur mënyra të ndryshme për ta bërë dasmën e tyre sa më epike dhe emocionuese. E së fundmi, çifti Gabe Jessup dhe Amber Bamber i vun vetës zjarrin qëllimisht. Dyshat të cilët i bashkoi industria e filmit, dëshiruan që me këtë veprim, dasma e tyre të mbajë mend më gjatë. Pamjet e shpërndara në rrjetet sociale shfaqin çiftin e kapluar nga zjarri, i cili filloi nga buqeta e luleve dhe më pas u përhap në kurrizin e të dyve. Pas një parakalimi të shkurtër, ata u ulën ndërsa personat e tjerë fikën zjarrin.